CIA ka pranuar zyrtarisht në dokumentet jo sekrete të publikuara online se zona 51 ekziston, por nuk pranon që në këtë zonë ka prani të UFO-ve. Zona 51 njihet si këndi gjuetarëve të alienëve, një përdorim i figurshëm e i guximshëm i filmave shkencor. Kjo zonë është një vend real në shkretëtirën Mojave, rreth 100 milje në veri të Las Vegasit. CIA thekson se kjo është një bazë ushtarake dhe eksperimentale dhe se nuk ka shenja jetë të qenieve jashtëkësore. Një studiues i paepur ka siguruar një raport nga CIA në lidhje me historinë e aeroplanit spion U-2 që u testua dhe operoi në zonën 51. Ushtria, e cila ka nën kontroll bazën, ka mohuar gjithnjë se zona 51 u emërua nga pseudonimi një përcaktimi në lidhje me një zonë të kripur pranë liçenit Grom, një riptoke për uljen e avionëve U-2 dhe avionëve të tjerë. Madje disa punonjës që kishin udhëtuar nga Las Vegas në zonën 51 kishin vdekur pas shfaqeve së skuqeve të çuditshme në lëkurë dhe pas problemeve respiratore. Ata nuk mund t'i thoshin të tjerëve se çfarë bënin atje, pasi kishin nënshkruar betime të sigurisë kombëtare për CIA-n që i ndalonin të jepnin informacione shpjeguese për objektin e fshehtë. Në vitin 1955, presidenti Eisenhower aprovoi shtimin e këtij riptoke, të njohur si zona 51 në vendin e testimeve të Nevadas. Sipas historikut jo sekret të CIA-s që u publikua si program, vetëm në vitin 1992, sot e kësaj dite, zona 51 nuk lejohet të eksplorohet. Aty gjendet një tabel me mbishkrimin "Përdorimi autorizuar i forcës vdekjeprurse", duke cituar aktin e sigurisë së brendshme të vitit 1950.